Banorët e tre fshatrave në Malësinë e Kurbinit prej disa ditësh kanë nisur iniciativën me temë Pastroje lumin tënd. Së bashku këta banor janë angazhuar në pastrimin e të dy anëve të lumit Hardhuca, gjatësia të cilit shkon deri në 18 km dhe urat e tij përfundojnë në lumin mat. Banorët e kësaj zone shprehen se iniciativa e tyre synon të ndërgjegjësojë opinionin për të mbajtur pastër ambientin. Kjo iniciativë jo vetëm që na ndihmon banorët dhe komunitetin të mbajnë lumin të pastër, por ndërgjegjëson edhe popullin për një kulturë sa më të mirë, sa më të arrishme. Bëhet dhe thirrje popullit që mos të hidhen me urinat më lumin në fshatin Dallat. Ja, që në vitin 93, nuk ka pas asnjë lloj investimi për vetëm një ujë që është bërë nëpërmjet ushtrisë. Ndotja e lumenjve vijon të jetë një problem serioz në zonat veriore të vendit.